Kryetari i Parlamentit Namik Dokle do të paraqesë të hënën dorëheqjen përpara deputetëve të cilët e kanë zgjedhur atë në këtë post. Ai deklaroi sot për televizionin Klan se nuk do të bëjë asnjë koment deri në seancën e së hënës, ku ai do të bëjë publik qëndrimin e tij përfundimtar. Megjithatë, burime të besuara pran kreut të Kuvendit deklaruan sot se deri në këto momente dorëheqja e zotit Dokle është e parevokueshme. Atë nuk kanë mundur ta bindin as krerët socialist, dje në mbledhjen e kryesisë për më shumë se 5 orë. Drejtuesit e majorancës janë përpjekur ta shmangin me çdo mënyrë dorëheqjen e Dokles, pasi sipas tyre një gjë e tillë ndikon mjaft negativisht në bazë. Ndërsa gjatë ditës së sotme, kryeparlamentari Dokle ka qëndruar për orë të tëra në zyrën e tij, pa patur ndonjë vizitor. Ai është shkëputur vetëm për të shkuar në presidencë, ku ka biseduar për rreth gjysmëore me presidentin Mejdani. Më pas është kthyer sërish në zyrën e tij në kryesinë e Kuvendit. Namik Dokle ka deklaruar se do t'i jap dorëheqjen pas vendimit të fundit të gjykatës kushtetuese, e cila quajti antikushtetues vendimin e parlamentit dhe dekretin e presidentit për shkarkimin e ish kryeprokurorit Rakipi. Kryetari i gjykatës kushtetuese Femi Abdiu nuk ka planuar të jap ndonjë koment për dorëheqjen e zotit Dokle. Ai tha se për këtë do të flas më vonë. Do ta ndem për më vonë atë pjesën. Jo një koment. Diskutimi. Diskutimi. Ndërkohë, burime pranë Selis Roz deklaruan sot se kandidaturat më të mundshme për kreun e parlamentit janë ministri aktuali i financave Kastrioti Islami dhe deputeti Bashkim Fino.